Në këto ditë nxehta, freskinë e bregdetit duket se po e konkurron turizmi malor, apo agroturizmi në Luginën e Valbonës. E gjendur në mes të Alpeve Shqiptare, Lugina e Valbonës me një sipërfaqe prej 8.000 hektarësh, prej vitit 1996, është park kombëtar. Në këtë zonë gjenden burimet e lumit të Valbonës, në rrëst të shpatit lindor të qafës me të njëjtin emër, ku ushqehet me burime karstike në lartësinë 1450 metra. Nën ujvarën e pragut të Valbonës, ujrat e këtyre burimeve zhduken në zhavore deri në hyrit ragamit. Dëbora në male që thuaj se nuk shkrin asnjëherë gjatë vitit, jep një pejsazh të pazakont për ditët e verës, ndërsa bimësia, lulet dhe pemët janë një mrekulli më vete, me të cilën me të drejtë krenohen vendasit. Turistët apo pushuesi ditor mund të shijojnë ushqime tradicionale vendase, të shoqëruara nga mishi i kecit, trofta dhe pije që prodhohen në mënyrë artizanale nga vetë banorët. Është i vetmi vend në Shqipëri ku për të shkuar duhet të kalosh nga një shtet tjetër. Për të shmangur mungesën e infrastrukturës për të shkuar në Luginën e Valbonës, duhet të kalosh në Kosovë, nga pika kufitare e Morinës, më pas të hysh sërish në drejtim për në Bajramcuri, nga pika kufitare e qafë Morinës. Por nuk ka mbaruar me kaq. Janë edhe të paktën 15 kilometra të tjerë rrugë keqe, e cila ka mbetur e pashtruar në distancën rreth 30 kilometra që e ndan Luginën e Valbonës nga qyteti i Bajramcurit. Fillon me mikpritjen tërpajane, vazhdon me bukurit e trevs tërpajane dhe deri tek historiku i këtyre vargmaleve që fillojnë nga thethi dhe shkojnë deri në pej, vargmali i bjeshkëve të namuna, i ciklit kreshnikve të mojës e halilit, legjendat e tyre, kanë dëshirë të njihen me këto tradita, me këto legjenda, me këto zakone, me këto bukuri. Ndaj çdo ditë, them, çdo ditë, mira turist po vëshojnë drejtim të Luginës, Valbonës dhe tërpojës në tërsi. Ndonë se ka rrëth mbi 400 shtetër për momentin Valbonë, është fështirë gjesh vend për të stërhu dhe për të kaluë. Vetëm vitin që shkoj, kanë ardhë mbi 30.000 vizitor vendas dhe tuaj, që nga viti 2012 po thuj se investime nuk ka pas, ne operojmë dhe po kena përmbyllë ato financime që në janë barë në vitin 2012. Ndaj është domosdoshme që vazhdimësia e këtyre projekte tjetë, besoj që një master plan rregullues për këtë zonë do ishte zgjidhja më e mirë dhe unë jam i bindur që kjo do të bëhet shumë shpejt. Investimet e rrugëve të mbetura përgjysmë gjatë viteve të fundit, si dhe prurit e ulta të ujësjellësit të ri, janë dy nga problematikat kryesore që mundojnë këtë mrekulli që Zoti i fali Valbonës. Për banorët konsiderohet sukses ngritja e ekipit të futbollit të Valbonës në kategorinë e parë, një hap larg Superligës, pasi edhe pse ka sportdashës të shumt, kjo zonë nuk ka patur ekipe të suksesshme në futboll, ndryshe nga sukseset në sportin e basketbollit dhe të volejbollit.